Jemi rikthyer në breaking, do të flasim në këtë moment rreth ngjarjeve që kanë tronditur Shqipërinë në fundjavë. Kam kënaqësinë të kem në studio Eraldo Harlica, gazetari Inside Story, ndërkohë që në një lidhje direkte do të jetë me mua Fation Softa, ekspert sigurie. Përshëndetje zoti Softa, mirë se vjen në breaking. Përshëndetje, faleminderit. Ka nisur me shpërthim edhe kjo javë e re, shpërthim e Tritol pranë banesës me Art Berberit në Pogradec. Është pjesë e një grupi i cili ka sulmuar një hotel në vitin 2020. Po është vërtet, në radhë parë ju falenderoj për ftesën. Filloi java ashtu siç e lam javën e kaluar me ngjarje të re kriminale. Në fakt ka qenë një sasi eksplozivi i cili është vendosur pranë shtëpisë së Art Berberit, ka qenë vendosur ndërmjet katit të parë dhe katit të dytë të shtëpisë, ka qenë një lëndë plase, një sasi e vogël, mendoj që ka qenë më shumë një mesazh që është dërguar me Art Berberit sesa ka pasur për qëllim eliminimin e tij fizik. Art Berberi njihet si një element me të shkuar kriminale në qytetin e Pogradecit. Është pjesë një grupit i cili ka qenë së bashku me Ilir Berberin, i cili mendohet se kanë sulmuar në vitin 2020, kanë sulmuar pikërisht hotel Volorekën. Në fakt është një person i cili vetëm në vitet e fundit, në dekadën e fundit, po them që nga viti 2011 deri në këtë moment që flasim, ka pasur një jetë, herë ka qenë brenda në burg pas hekurave dhe herë ka qenë jashtë hekurave, është amnistuar së fundmi për shkak sepse ka qenë dënuar pikërisht për sulmin në hotel Volorekën dhe ka qenë i amnistuar. Ka përfituar nga amnistia, ka dalë jashtë dhe tashmë merr një mesazh të qartë. Megjithatë, ende janë fazat e para të hetimit, nuk dihet se kush i është vendosur, nga kush i është vendosur ky Tritol apo kush ka qenë personi i cili i ka çuar një mesazh. Policia po bën të mundur edhe marrin në pyetje të gjithë personave të cilët dyshohen, edhe gjithashtu ka folur më herët Berberin i cili ka dhënë dëshminë e tij në lidhje me këtë edhe se ku dyshon ekskluziv, edhe patjetër se ku dyshon, por ende jemi në fazat e para dhe nuk ka dalë deklarata se çfarë ka thënë polici. Ka qenë një gjë e rëndë sepse banorët janë friksuar dhe sërish ka pasur mundësi ashtu siç ishte edhe Tritoli që vendos pikërisht para pak javësh në Elbasan, që vendos në rastin e konfliktit me drejtimin. Po mund prekësh njerëz të pafajshëm që dërgohen. Zoti Softa, është prishur qetësia në qytetin e Pogradecit sot? Tritoli ka qenë konsideruar si një sulm që përdore kryesisht në veri të vendit dhe tashmë nuk kam veri apo jug, Tritoli përdore në gjitha qytetet. Kemi parasysh Vlorën, Elbasanin, Pogradecin tashmë, Sarandën, pra Tritoli, por i kthehet përsëri në këtë temperaturat nxehta kur jemi në kulmin e turizmit, kur gjitha këto zona, Pogradeci, Vlora, zonat detare kryesisht janë me turistë. Sigurisht, përveç themi faktit që mesazhet jemi me Tritol, mendoni në çfarë situata që jetojmë, që të gjitha mesazhet janë me Tritol, pavarësisht se çfarë dëmesh dhe çfarë dëmi qoftë edhe psikologjik krijon ai në popullat. Dhe ne vazhdojmë të kemi prezencën e Tritolit dhe një nga tregtit më të rënda dhe më të trishtueshme që në Shqipëri tregtohet dhe përdoret Tritoli. Kujtojmë që një situatë ngjashme e kemi përjetuar edhe në vitin 2013. Mbaj mend që në shumë makina aso kohe vendoseshin sasi të konsiderueshme Tritoli si një mënyrë për t'i dhënë mesazhe kundërshtarëve të tyre. Ka një kategori të caktuar personazh të cilët goditen me Tritol. Janë gjyqtarët, janë avokatët, janë punojësit e policisë, janë biznesmenët, patjetër dhe bota e nënveshme e krimit, të cilët luftën dhe konfliktet me njëri tjetrin i çojnë dhe tek përdorimi i Tritolit. Tritoli ishte edhe ai momenti kur goditën dhe bën ekzekutime, nëpërmjet të Tritolit kanë ekzekutuar duke vendosur qoftë në makina të lëvizje, duke i komanduar siç kanë qenë në rastet e afërsi të Tegut apo në zonat të tjera. Kaq lehtë sigurohet Tritoli në vendin tonë? Kaq lehtë sigurohet Tritoli në vendin tonë? Fatkeqësisht ka dy mënyra, një mënyrë e ardhur nga jashtë dhe një pjesë që përgatitet brenda territorit në mënyrë artizanale. Janë përdorim mënyrë artizanale e përgatitjes së territorit duke përdorur nitratin, duke përzier të me karburante siç është nafta e tjerë, duke vendosur fitilat, duke vendosur ose një kallup ose e mjaftueshme dhe kjo gjë. Dhe këto janë format që përdoren në mënyrën kur ata kërkojnë të kenë një objektiv caktuar për t'i dhënë një mesazh
ose për të ekzekutuar. Realdo, vjen kryesisht nga Malizi, që është një kanal komunikimi dhe kryesisht Malizi është bërë dhe vendi nga hyjet dhe futet dhe përdoret lëndët eksplozive, janë pak rase janë kapur apo janë identifikuar personat dhe grupet cilët i tregtojnë atë. Në fakt policia me gërvisht kjo çfarë tha profesor Softa, sepse policia ka pasur një vëmendje të shtuar për sa i përket tregtisë së armëve, por kryesisht edhe eksplozivit, përveç linjës së Malit të Zi, një linjë mjaft e fortë ka qenë edhe linja e Kosovës, janë bërë disa arrestime dhe është bërë ndalimi disa grupeve, por duket se është një betejë pak e vështirë për të eliminuar apo për të fituar krejtësisht lufta nga ana e policisë, sepse vazhdon të futen armë sidomos nga kufiri toksor nëpërmjet Kuksit dhe pastaj vinë në Tiranë, madje janë përdorur edhe metoda të tilla siç janë nisur armët qoftë me makina civile apo edhe me autobus her pas here, kështu që duke shumë e vështirë eliminimi i saj, por mbetet një problem shqetësues sepse linja e cila ndiqet në fakt përfutjen e këtyre armëve vjen nga Serbia në Kosovë dhe më pas futen drejt Shqipërisë, në cilën bëhen të mundur këto bashkëpunime ndërmjet grupeve kriminale shqiptare. Është shumë e thjeshtë për ta gjetur. Madje nëse policia ka vullnetin e mirë për ta eliminuar, mund të gjetë edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet grupeve të Telegramit, tani mund blesh armë të kalibrave të ndryshme, po edhe sasi të ndryshme eksplozimi. Jemi në këtë gjendje, mund të them ka edhe profile në TikTok të cilët bëjnë shitje ilegale armësh apo lëndësh narkotike, prandaj është një betejë shumë e gjerë, por është pse që fitohet. Tritolin tani mund ta sigurosh edhe mjafton duke jo vetëm Tritolin, apo edhe armë të tjera, madje ka edhe kërkesa për snajpera në rrjetet sociale. Një situatë vërtet e rëndë, zoti Softa. Shikoj, më të lejoni të tregoj vëmendjen edhe për institucionet ligj zbatuese, që jo vetëm këto rrugë të hyrjes dhe daljes apo përdorimit në mënyrë artizanale i prodhimit të lëndëve eksplozive, por mendoj, nuk mund ta ludoj, por gjithmonë mendoj si mbas sigurie dhe parandaluese duhet të kontrollohen të gjitha ata kompani të licencuara, të cilët kanë magazina, kanë depo për ruajtjen edhe mbajtjen e lëndëve. Mundet të përfitohet, qoftë në format e korrupsionit, qoftë në format e presionit, apo format se si ata mund të kenë, qoftë edhe 1% mundësi që këta lëndë eksplozive të merren dhe të sigurohen nga kompani, të cilët e kanë ruajtjen, kanë magazinimin, por edhe transportin e lëndëve eksplozive. Janë të licencuar në Mosgapo, janë 5 kompani, kemi në Kukës, kemi në zonën e Shkodrës, kemi në zonën e Shqipërisë mesme, kemi në Jug, pra ka edhe një shtrirje territoriale të këtyre kompanive të cilët merren, sepse ata i përdorin për nevojat e tyre, si prokurore, si për minjera, si dhe për vende të tjera. Prandaj duhet të jetë një kërkesë më shumë, duke qenë shumë rigoroz për kontrollin e lëndëve, ekzekutimin e tyre, përdorimin e tyre, nëse mund kemi rrjedhje apo shpërdorim, po themi, të lejeve të tyre. Një tjetër shpërthim ka tronditur dje Shqipërinë, bëhet fjalë për një shpërthim në zonën e Gramshit, i vendosur në makinë ku plagosën dy vëllezër biznesmen. Ka detaje, Eraldo, rreth kësaj ngjarje? Po, patjetër, ka detaje. Fillimisht u mendua se ishte një tjetër ngjarje kriminale, u mendua se ishte i vendosur eksploziv për të sjellë eliminimin e këtyre personave, pikërisht vëllezërve Algert dhe Erald Mene, por momentet që policia ka shkuar atje dhe ka bërë të gjithë ekspertizën e duhur, është kuptuar se në fakt lëndën plasë e kanë pasur vetë në makinën e tyre, kanë pasur dinamit, sepse mendohet se e kanë përdorur për peshkim, dhe kjo ka qenë arsye pse makina tip dhe patjetër. Kjo ka qenë arsye pse makina tip Ford Focus, nga nxehtësia e tepërt edhe nga temperaturat e larta, ka bërë të mundur edhe shpërthimin e kësaj sasie dinamiti në këtë rast, por nuk kemi të bëjmë një ngjarje apo një atentat për eliminimin e këtyre personave. Njëri nga vëllezërit është në gjendje të rëndë, është transportuar me helikopter drejt spitalit ushtarak në Tiranë. Shpresojmë që t'ia hell. Megjithatë, është e njëjta linjë, sigurimi i lehtë, është një incident, por është një tjetër këmban alarmi për sigurimin e lehtë të këtyre lëndëve, të cilat sigurisht janë dëm, sepse në këtë rast ishte aksidentale, por mjaft lehtë mund të përdoreshin edhe për atentata apo për ngjarje të tjera kriminale, ajo që folëm pak më herët. Zoti Softa u përfol dhe u komentua si një tentativë, le të themi, vrasje, por në fakt ka rezultuar që qenë ka një incident. E para, nuk mund të mbajnë lëndë eksplozive në mënyrë të paautorizuar, aq më tepër mënyrën e ruajtjes, mbajtjes, transportimit. Ka disa rregulla dhe janë të licencuar kompanitë apo personat që duhet i përdorin. E dyta është një këshill që jap për çdo qytetar shqiptar që mos fusin në ambientet e makinës, të paktën të ekspozuar nëpërmjet diellit, i qofshin dhe spray ata që përdoren për pastrimin e kroskotit. Para disa kohësh dikush më kërkoi dhe thotë më kanë thyer xhamin.
vajta e kyra në mënyrë private, në mënyrë shoqërore, dhe pash që ajo që kishte shpërthyer ishte pikërisht ajo që i hedhin llak ose kryen kroskotin. Pra arrin temperaturat për shkak të lëndë dhe ato shpërthejnë. Dhe ato kthehen dhe bëhen shumë të rrezikshme edhe për mjetin, po edhe për vetë personet të cilët udhëtojnë bashkë me mjetin. Pra ka fuqi kaq të madhe shpërthimi i një spray? Po janë, e ka thyer xhamin e parë dhe xhamat e mbrëmë nga shpërthimi i saj. Edhe për tekstuar diçka, në fakt kjo nuk është një hipotezë apo aludim, po është informacion zyrtar, është komunikat zyrtar nga policisë së shtetit, për çon. Kështu që duhet treguar kujdes aq më së tepër në temperatura përvoluese që mbi zotërojnë tani, duhet të kenë kujdes edhe të gjithë ata që përdorin një automjet, siç tha edhe zoti Softa, të shmangin qoftë edhe përdorimin e llakut. Jo, pastaj të bajnë lënd plasë në makinë që është më pas që mund të rezultojë fatale, të dëmtojnë jo vetëm veten, por edhe të tjerët që mund të gjenden në ato momente. Çdo pajisje qoftë ajo spray, quhet nën presion. Pra quhet nën presion. Dhe në moment që ti e ke mbyllur makinën dhe nuk ke komunikim të ajrit, i larguar nga ajo, mendoni sa të lartë bën temperaturën brenda saj. Kështu që kjo jep mundësinë të shpërthejë, pra të rrezatimi, temperaturat e larta të krijuar për shkak të mbylljes. Ja mendoni kur hyni nuk jeni gjendë të ulur, nuk jeni gjendë të merrni frymë. E mendoni këtë në këto temperaturat larta kur i ekspozoni dhe jeni izoluar, po. Ka një presion të jashtëzakonshëm, e vërtetë është. Ndërkohë që një ngjarje tronditës e ka ndodhur ditën e shtunë, një masakër e vërtetë që në Memalijën nuk e kemi parë edhe në vitin e mbrapsht në 97-ën. Tre të vdekur, vazhdon saga e akmarjeve dhe duket se nuk ka fund. Çfar po ndodh në Memalijaj? Duket se nuk ka fund dhe nisur nga situata fundit dhe ngjarja fundit kriminale, mendoj që kjo ngjarje do prodhojë edhe viktima të tjera fatkeqësisht. Shpresoj që ashtu siç edhe ministri i Brendshëm më theksoi që duhet ndalej kjo sag vrasësh ndërmjet dy fisëve, shpresoj që ndalet sa më parë, por ishte një ngjarje shumë e rëndë, shumë tronditëse, e cila ndodhi me 20 korrik rreth orës 23:30 minuta në një lokal i cili ishte ngjitur në bashkin. E kuptoni guximin që ka arritur krimi tashmë ngjitur në bashkin në mes të qytetit, bën një atentat që ka në shënjesër një 74 vjeçar, një të moshuar, babai në shoqëri Kalemin, babai Andrea Adriatic Kalemit, i cili po konsumonte një kafe me vllajin e tij, i cili po ashtu mbeti i plagosur, ndërkohë që në këtë atentat humbën jetën fatkeqësisht Gledi Muka 36 vjeçar, kamarieri dhe Marcel Çela që ishte 47 vjeçar klient. Pra, në këtë pikë le të themi që krimi ka kaluar në nivele të tmerrshme, nuk ka më as din as iman as din edhe po prekën edhe të pafajshëm. Nuk është rasti i parë që në atentatet e tilla të pakujdesshme, sepse dallohet qartë që nga mënyra e ekzekutimit është një atentat i porositur me vrasjes me pagesë. Që nga mënyra e ekzekutimit kuptohet që janë paguar dhe është investuar për të shkuar deri te kjo ngjarje. Është një ngjarje e cila janë edhe shifra të frikshme. Nuk di se mendojnë që e gjithë ngjarja ka nisur për një borxh të pashlyer 100.000 euro, duket se hakmarrja ka arritur në ato përmasa sa shpenzohet edhe shumë më tepër se sa ato 100.000 euro, vetëm për të vënë, le të themi, për çështje sedre më tepër apo jo. Patjetër, nuk di të them shifrat apo ta ludojmë për shifra, por ka shkuar me një qëllim të qartë dhe të eliminonte pikërisht qyqëri Kalemin pa asnjë mëra, që do thotë edhe të merrte koston e humbjes së jetëve të tjera. Dhe kjo është më problematike. Ndoshta një koment nga Softa, pastaj analizojmë më shumë. Zoti Softa. Me të drejtë ju thot masakra e Memalijaj, sepse vërtet ishte një masakër dhe ngjarje të tilla apo atentate të tilla vazhdojnë të përdorin të njëjtat skema. Dhe të tilla, pra aq kohë sa ne nuk kemi autor në zbardhjen e disa atentateve të tilla, vazhdojnë t'i përdorin si të suksesshme grupet kriminale. Kemi skemën që një mjet i grabitur, i cili përdoret gjithmonë për atentate, në mënyrë e goditjes jo më pak se sa 3 kalashnikov, mënyra e përdorimit të tyre duke goditur me armë të asesinë masiv, largimi të tyre, djegje e mjetit dhe pastaj dikush tjetër që pret për të bërë evakuimin e tyre, janë skemat përdorura tashmë dhe të njohura tashmë, të cilët kanë qenë të suksesshme deri tani nga krimi. Dhe si tilla vazhdojnë, dhe ne vazhdojmë ngrem shqetësimin. Pse ka armë në territorin shqiptar, kalashnikov dhe këta mjetë lëvizin, qoftë dhe me mjetë të vjetura duke qarkulluar nëpër territor, si është e mundur që nuk ka plane masash që në rastet e atentateve të tilla të kemi mundësi të ndërtojmë kundërveprim?
siç janë rastet e bllokimit të rrugëve, taksave të rrugëve, lëvizja e një helikopteri qoftë edhe për shantazh, po themi, apo për të ndihmuar kontrollin e shpejtë të territorit, por pak në disa qarqe që janë problematike, siç është Tirana, Shkodra, Eurocastra, Vlora, pra disa të kenë mjet të tilla lëvizje shpejta. Aq më tepër kur tash më dihet që vrasësit përdorin të njëjtën skem. Është e njëjta skem e cila deri më sot ka rezultuar e suksesshme. Dhe vazhdojmë të kemi të njëjtën gjë. Nuk e di, zona është ndoshta më me pak popullim, është më shumë më pak e kontrolluar po themi nga strukturat policore. Nuk kontrollohet territori, jemi në periudhën e verës ku përqendrimi i forcave të policisë është kryesisht në zonat detare, aty ku punohet me orare të zgjatura mbi 12 orë apo 16 orë punojnë të policisë dhe është përfituar nga ky moment dhe nga kjo situatë për të bërë. Por kyre e kamerave nuk e di sa do jenë eficiente, sepse ne kemi provuar nga njëherë kamerat e bashkive dhe nuk kanë funksionuar. Shpresoj që këto të jenë funksionale dhe të kemi kamera të cilët mund të ndihmojnë para, gjatë dhe pas atentatit për të dhënë indicie apo mundësi apo informacione për të identifikuar sa të jetë e mundur. Por unë mendoj që vrasësit janë me pagesë dhe mendoj që nuk i takojnë zonës, mund të jenë nga zona të tjera. Fakti që kanë qenë nga Dubai tregon për një precizion, ai sa arritën të shikojë pamjet filmike, është qelluar lartësia e një personi të ulur, pra nuk është qelluar në mënyrë të pakontrolluar, pamjet ato armë janë të azhizim masiv dhe është normale që lëvizja e grykës së Kalashnikovit ka një trajektore, ka një lëvizje, ka një shmangje, por tregon një precizion në mënyrë që kjo tregon që ata janë persona të stërvitur, janë persona që e njohin dhe dinë ta përdorin armën e tillë. Në fakt, hetimi në lidhje për zbardhjen e ngjarjes është shtrirë në disa qytete, është ajo që tha edhe Softa, i cili nuk mendohet që vrasit janë nga qyteti i Memalie, mendohet që kanë ardhur nga qytetet e tjera. Policia ka shtrirë hetimin edhe në qytetin e Fierit, Vlorës, Tepelenës, madje ka shkuar deri në Lezhë dhe në Shkodër, sepse mendohet që mund të kenë qenë edhe porosi të ardhur vrasës me pagesë nga Veriu. Janë bërë kontrolle të shumta, janë shoqëruar në polici persona të cilët mendohet mund të jenë shoqëruar mbi 20 persona në polici, sipas informacioneve që kanë për të pyetur dhe mund të kenë DNA në lidhje me ngjarjen. Megjithatë, ajo çfarë kemi kuptuar nga këto ngjarje kriminale dhe atentatet mafioze që janë bërë, kemi kuptuar se gjithmonë krimi është një apo dy hapa përpara policisë. Dhe shpesh herë dhe vetë persona nuk kanë interes që ngjarjet e tilla të zbardhen. Kemi për shembull me 11 qershor 2022 është vrarë me eksploziv, është bërë atentat Aleksander Sadika, i cili mendohet që ka nisur në kalvarin e tyre ngjarjeve. Është një ngjarje e cila nuk është zbardhur nga policia, pavarësisht se më njëherë familja e Sadikait ngriti dyshime drejt Edmond Papës, si personi i cili kishte porositur vrasjen dhe u bën një atentat dhe Edmond Papës pikërisht në me 16 dhjetor të vitit 2022, pas 6 muajsh u vra dhe policia arriti ta zbardhte. Pikërisht familjet apo familjet kriminale të rast. Ai edhe një jetë të humbtë dhe një jetë tjetër që më pas të sërish të zbardhte ngjarja. Tentuan sërish pastaj u tentua eliminimi i Adriatic Kalemit, i është bërë atentate dy herë atentate, në momentin që nuk arritën te personi i cili dyshonin kryesisht. Kaluan tek familja e tij, tek babai. Dhe prandaj thënë që nuk ndodhet në burg. Adriatic Kalemi, sipas informacioneve që un kam, ka qenë pjesëmarrës në ceremoninë mortore të babait të tij, sepse patjetër në raste të tilla edhe pjesa patjetër që mund të ketë marrë leje. Nuk e kam informacione të saktë, por di që ka qenë pjesëmarrës dhe shpresojmë të kputet ky zinxhir vrasje. Megjithatë, ajo që do të thotë është se krimi është gjithmonë një apo dy hapa përpara policisë. E din mes njëri tjetrit, e din momentin që ndodh një atentat apo i merret tjetra një familjar, e din se kush ja bën. Madje kemi pasur edhe tyre rasteve që persona kanë qenë në kërkim, policia shtetit nuk ka pasur informacione se ku kanë qenë persona dhe aty është bërë atentat brenda Shqipërisë nga kundërshtarët e tyre. Në këtë nivel e flasim. Por shpresojmë të zbardhë. Pra, krimi është sofistikuar jashtëzakonisht shumë. Është sofistikuar, ka më shumë të mira materiale, ka më shumë terrenin e duhur me sa duket për të. Ka gjetur terrenin e duhur, ndoshta policia e shtetit nuk ka as kapacitetet ekonomike për të përballuar në mënyrë shkojnë paralel me pjesën e krimit. Po, sepse investohet jashtëzakonisht shumë për këtë. Investohet me shifra të frikshme. Siç e pamë ndosë metamorfoza, aty investoheshin deri në miliona euro për eliminimin e kundërshtarit të tyre, që janë shifra sigurisht të frikshme, kur ne flasim për policë të cilët nuk marrin dietat, për policë të cilët shërbejnë jashtë orarit, qoftë edhe për me raste nuk kanë as naftë për makinat e tyre për të patrulluar në qytetet e ndryshme të Shqipërisë. Pra punojnë në kushte të vështira, le të themi. Kushte të vështira dhe krejtësisht të kundërta me pjesën që duhet të fikë. Dhe për të shkuar tek një tjetër ngjarje që na ka befasuar zoti Softa,
Nureddin Dumani vërtet qëndron në qeli, por me sa duket kushtet e tij janë optimale, madje mund të themi që kemi të bëjmë një qeli në që duket si një dhomë hoteli. Së pari, referohemi dëshmisë Alda Nikollit. Atëherë për të kuptuar publiku, SPAK-u nuk mund të vendos dhe nuk mund të diktoj se çfarë kushte do të ketë një bashkëpunëtor i tij. Është administrata e burgjeve, e cila bazohet në rregulloren e brendshme të saj, mbi urdhrin e ministrit të drejtësisë dhe ligjit. Pra, ligji, ministri i drejtësisë, urdhri i ministrit të drejtësisë dhe zbërtimi i akteve ligjore dhe tek rregulloria. Dhe rregulloria presupozon që të gjithë të burgosurit jetojnë me kushte të barabarta. Fillon elementi sigurie ndryshon në raport me themi me barazinë e tyre, kur personat, siç është një person i penduar i që punon për drejtësinë, bashkëpunim me drejtësinë, duhet të ketë masa më të larta sigurie, do të thotë që mund mos jetë me këtë dorë një dhomë, do të jetë një dhomë veçantë, do të ketë kontroll më të dëndur për të ruajtur këtë person në kushtet e sigurisë. Po jo për të krijuar privilegje dhe për të krijuar mundësinë për të krijuar atë që quhet komoditet. Nëse personi ka komunikuar, dhe është vënë internet apo ka pasur internet, ka pasur akses në me telefonit, në me laptopit, në me Wi-Fi apo nuk e di çfarë, kjo është një shkelje rëndë e cila duhet gjykohet dhe duhet hetohet, sepse këta persona kanë mundësinë. Përgjegjësia kujt është dorë e softa, duke qenë se ka statusin e të penduarit edhe është në varësi të drejtorisë së mbrojtjes së dëshmitarëve që i përket drejtorisë së përgjithshme policisë së shtetit. Po jo me komoditete, pra, sepse nëse flasim me komoditete, gjej një vend tjetër, mos e lënë burgje, burgje të në barabarta. Për sa i përket elementeve dhe trajtimit, si janë të drejtat e njeriu dhe ku gjithë secili ka të drejtat e veta, mund t'i kufizohet kur si është sistemi 41 bis, kur ka shkallë të rrezikurie, kur ata persona bëjnë revolta, kur ata kthehen dhe krijojnë element, ka element indicie që këta komunikojnë, shpërdorojnë këto element lirie që kanë brenda kufizimeve të lirisë ato kanë, e me radhë atëherë në të radhë fillon ndryshon me vendim të me një urdhër të ministrit të drejtësisë, me vendim gjykate kalon në sistemin 41 bis. Pra, ne po flasim për kushtet e një sigurie të një niveli të lartë, po jo për privilegjin kur ata mendojnë që diktojnë, sikur se kanë ndodhur. Rasti i Pekinit, i burgut Pekinit ishte një tregus se ku shkonte niveli i korrupsionit, ku shkonte niveli i pafësisë, po themi i administratës së burgjeve. Ne kemi kamrat e sigurisë, të cilët janë jo vetëm nën kontroll të burgut për katus, por dhe kamrat nga investimi që ka bërë qeveria shqiptare, që kamrat dhe pamjet vizive të jenë edhe në drejtorinë e përgjithshme. Dhe kjo tregon që ka pasur mungesë kontrolli, po themi nga drejtoria e përgjithshme, mungesë kontrolli në rrjetin e inspektimit nga Ministria e Drejtësisë dhe kushtet të cilët janë krijuar o për shkak korrupsionit, o për shkak të frikës, ose nuk e dihet se çfarë faktorësh mund të krijojnë kanë krijuar. Atëherë ky lloj komunikimi që ai rrezikon dhe statusin e tij të penduarit, sepse mund të ketë persona të cilët janë të interesuar që ai ta humbë statusin e të penduarit, që mund të ketë disa privilegje, po jo në kuptimin e kushteve duke shkelur rregulloren e burgjeve, duke i dhënë internetin, komunikimet e tjera. Jemi në dy persona të cilët janë me statusin e të penduarit. Janë dy motra të cilët kanë dy lidhje, njëra me një person tjetër që ndodhet në burgun 313, që është i penduar, edhe ai ka një status caktuar, dhe në Nureddin Dumani, që është një tjetër burg, edhe ai ka statusin e të penduarit. Në dëshminë e saj, Alda Nikolli thot që i penduari tjetër, pra personi tjetër që ka statusin e të penduarit, Amarildo Nikolli, është rrahur dy herë brenda pak ditëve nga Nureddin Dumani. Këto me siguri janë deklarata që duhet të verifikohen, por nëse vërtetohen, janë vërtet ngjarje të rënda. Pa të edhe që janë ngjarje të rënda, për të ndalë pak të biseda e pak më parshme, unë nuk më bërë shumë përshtypje fakti që Nureddin Dumani kishte disa privilegje më shumë në burgjet shqiptare. Nuk është rasti i parë, nuk dohet as i fundit, mendoj që ka të burgosër të cilët kanë një status të veçantë edhe brenda ambienteve të burgut, që kanë disa privilegje më shumë se të tjerët. Tash më tepër kur është edhe rasti, nuk po justifikoj, nuk po mbroj, por po them që është një realitet që ka ekzistuar, ekziston dhe do të ekzistojë. Si edhe në rastin e Nureddin Dumani, tash më tepër që është i penduar i drejtësisë dhe mendohet që ka zbardhë. Megjithatë është një ngjarje që edhe deklaratat rrezikohet jeta e SRS që ka bërë këtë dëshmi publikisht.
pjesa e duhet parë dhe duhet verifikuar një herë në çfarë se ka qenë Nureddin Dimani personi i cili ka porositur pikërisht eksplozivin dhe saj i ka dhënë mesazhin vendosjen e Tritolit sepse kemi edhe një gjallë tjetër i cili është lënduar, një tjetër të pafajshëm i cili bie viktime e këtyre sulmeve ndërmjet njëri tjetrit. Në çfarë se vërtetohet pastaj do ket akuzat e tjera për Nureddin Dimanin. Besoj se nëse vërtetohet rrezikon që të hiqet statusi i të penduarit. Mendoj se të gjitha deklaratat e bëra nga vajzën e fjalës dhe gjitha mënyra se si është sjellur situata, mendoj se kjo është arsye kryesore që të hiqet statusi i të penduarit. Megjithatë, është një situatë tepër delikate që nuk di të them nëse duhet të hiqet apo nuk duhet të hiqet, apo cilat janë procedurat që ndiqen në këtë rast. Zoti Softa, nëse Nureddin Dimani të hiqet statusi i të penduarit, çfarë ndodh? Së pari duhen verifikuar gjitha këto deklarata dhe duhen parë dhe qëllimet e tyre. Nëse kanë qëllime të cilin vërtet mund të kenë ardhur për xhelozi dhe ajo ndjehet e përdorur dhe i ka deklaruar këto në spark nëpërmjet mjeteve të komunikimit, duke ekspozuar mjetet e komunikimit, për komunikimet që ka pasur nëpërmjet videove apo screenshot që mund të ketë bërë me radhë dhe këta mund të verifikohen. Në qoftë se këta verifikohen dhe vërtetohen që ai mund të jetë porositësi i vendosjes së Tritolit etj., atëherë sigurisht që rrezikon statusin e tij, por edhe duke rritur dhe masën e dënimit, sepse prapë është vepër penale, ai është një porositës, po themi, i një akti i cili vërtet pati plagosje dhe kjo është vepër plagosje me dashje apo pa dashje, por mund të kishte edhe viktima, të cilët mund të kishin ardhur si lloj e përdorimit të lëndëve. Siç kemi një djalë 26 vjeçar që po lufton për jetën. Do të shtohet masa e dënimit, do të shtohet masa e dënimit. Zoti Softa, pak ditë më parë pata në studio në një bisedë avokatin Kujtim Cakrani, i cili deklaroi se shteti shqiptar shpenzon me taksat tona 300 mijë euro në vit për një të penduar. Një shifër goxha e lartë. Po patjetër është e lartë, rreth 50 euro mos gaboj me stadion, është për çdo person dita. Përveç tyre ne kemi marrë të ardhurat edhe nga shteti anglez, sepse një pjesë e burgosërve nga Anglia vjen në Shqipëri, kjo është vlerë shumë e madhe, ku shteti përfiton për shkak të asistencës apo për shkak të mbajtjes në kushtet e burgjeve shqiptare. Dhe kjo lloj kosto, mendoni, a ka prodhuar, po themi riedukim. Në një rast vetëm nuk di që kemi një riedukim. Përkundërsi, ato kanë dalë më agresiv, ato janë rikthyer përsëri aktivitetet tyre dhe jo vetëm janë rikthyer, por edhe në kushtet e burgut kanë qenë porositës apo kanë pasur ne pam nga metamorfozat për komunikime të dalë nërmjet të përgjimeve apo të atyre se si komunikoni grupi i Shkodrës me grupin e Tiranës për të porositur vrasje dhe ku kërkohet ndihmë që të bërnë ekzekutive. Pra, ka vazhduar jeta e aktiviteti kriminale dhe në kushtet e brendshme. Zoti Softa, ju falenderoj shumë për të gjitha detajet, informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Faleminderit, kënaqësi. Eraldo, kënaqësi që të pata në studio. Faleminderit për ftesën. Jeni gjithmonë i mirë pritur, do të kalojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.